Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu ne farandrayim, salavat edin ve selam et peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem edin. Të darë shumë lezët edin ule motra, jeta dhe përdishmëria jetës son vazhdimisht në mëson edhe në e bënd të qartë se jo gjithë bota mendoj njëjtë dhe jo gjithë bota besoj njëjtë. Andaj sot për 7 miliard, 8 miliard njerëz ose janë botë, njerëzit kanë botë kuptime të ndryshme, feje të ndryshme, pikpamje të ndryshme, dhe ky diversitet që ekziston është mua ajo që ka treguar Allahu në Kur'an. Wa la yazalu an-nas mukhtalifun illa min rahim rabbuk, dhe do të vazhdojnë njerëzit të jenë në divergjencë, në diversitet, përveç atij që mëshiron Allahu subhanahu wa taala. Tregohet një ditë për ditëve një autobus me shkencëtar akademik ishe njësë për shkutë studiu, dhe më thonë, fushat dhe malet, dhe gjatë udhëtimit në vende, dhe më thonë, të vështira, ndodhë aksidenti, dhe dhe të praptohet autobusi, dhe gjithë ata shkencëtar që ishin në autobus mbesin vdekur, vritën dhe vdesin. Dhe normalisht, komuna, qyteti që ishte ma afër këtij vendi ku kishte ndodhur kjo aksidenti dhe kishin vdekur ta shkencëtarët, e vendos t'i varrosin gjithë ata shkencëtarët në një varresë, domthonë kolektive, dhe t'jetë e hapur, domthonë, një ditë mjaft për familjarët e këtyre shkencëtarëve të vdekur për të ardhur për t'i vizituar. Normalisht se gjatë varrosjes kishte qëllu, domthonë, pa ndonjë planifikim paraprak, që të varroset një shkencëtar francez afër një shkencëtarit indian. Dhe normalisht përderisa ishin ata afër dhe familjarët e tyre çdo herë që vinin për të vizituar këta varreza, takoheshin. Familjarët e shkencëtarit francez sillnin do trandafila, buqete me lule me veti dhe vendonin te varri i këtij shkencëtarit francez, kurse familjarët e këtij shkencëtarit indian sillni dhe më dhonë një sahan me oriz dhe e vëndonin të këvari i të afërmit që kishte vdekur. Normalisht këto takime u shpeshtuan, her pasere u takuan dhe u shpeshtuan dhe një ditë për ditëve, familje këti shkencëtarit francez në talje dhe për buzët të këti familje së këti shkencëtarit indian i thanë, kur do të qohat ki familjari ju e të hanë këtë orizin që e keni sillë ju. Familjarit e këti indianit i thanë, atëherë, kur i afërmi juaj do të qohet të nuhat aromën e këti buqetit me lule dhe me trandafila. Dhe thot, aje që duhet të them është se njëzit duhet mësohen të respektojnë adetet, kulturat, zakonet, shprehit e njëri tjetrit. Dhe se duke respektu njëri tjetrin, ne kena mundësi dhe thot të ofrojmë ofertën tonë, jo duke i nëshmua të. Andaj, Allah i madhreshën në Kur'an që ka thot, La të subu lëdhin e dunë hum indun e lëh, mos i shani ato idhuj që i adhurojnë njëzit përveç Allahut. Fe e subu në Allah a udhvën me gjerë ilmë, e ata pas të shajnë Allahun me admisi dhe padije. Që komunikimi me njërës, sidomos në rëthana dhe shëqëri, dhe më dhonë, ku ka diversitet, dhe ku ka bëtë kuptime, religione dhe kulturat e ndryshme, dhe të me qenë shumë i vëmendshëm. Dhe kjo është një thirrje edhe për intelektualet edhe për politikanët e sidomos për gazetarët që mos të provokojnë ndjenjat fetare të njerëzve. Sepse gjëja më e shenjtë që mund ta ketë një njerëz është feja e tij. Dhe në momentin që ti e provokon, edhe e ofendon, e nënçmon, e përbuz, përveç se kemi ushqy fanatizmin e tij, do thotë do ta detyrosh atë të mbrohet me çdo kusht mundshëm regjionin e tij dhe identitetin e tij bot kuptimor këtë rast dhe më thonë filozofik, religioz e kështu më rrath. Dhe pra çka këtë thot, ajo që duhet të kemi parasysh gjithë ne, është që një dhe fejën tone, thelloj bot kuptimet e tuja, dhe thot, studioj argumentet e fejës tone dhe pastaj ofroj atjerve, dhe thot, duke kriju komunikim dhe shëqëri, dhe thot, ku ka diversitet, po ka edhe tolerancë dhe respekt. Dhe këtë muslimanat historikisht e kanë promovuar edhe në lindjen e largët, për shembull Indonezi, Malezi e kështu me radhë, po edhe në Ballkan. Kemi tu na shekuj me radhë pranë njëri tjetrit, musliman dhe krishter ortodoks e katolik, madje edhe hebrejët kanë jetuar në Ballkan në ditët më të vështira të luftës së dytë botërore,
dhe kanë jetuar në paqë dhe madje muslimanët i kanë mbrojtur ata nga forcat naziste. Ajo që është shumë interesant është që edhe pse Islami ka dominuar në kohën e Perandorisë Osmane dhe ka rritur deri në portat e Vienës në Austri, të gjitha vendet e Ballkanit dhe popujt e Ballkanit e kanë ruajtur gjuhën e tyre edhe kanë ruajtur religjionin e tyre dhe kanë ruajtur kishat kryesore të tyre. Që të vëmë për tolerancën e madhe që edhe ne mbrenda trungut shqiptar, kombëtar, edhe pse shumica e shqiptarëve u bën masovikisht musliman, ata përsëri ishin shumë tolerant, edhe kishin shumë mirëkuptim, edhe kishin shumë ndihmëz dhe përkaje ndaj jo muslimanëve shqiptar ortodoks që janë ata apo katolik, dhe janë munduar vazhdimisht të mos e paraqesin kur këtë problem si çështje të mos marrveshjeve dhe konflikteve mes popullit shqiptar, përkundazi ta kuptojnë domosdoshmë si një ميدan ku muslimani ka detyrë dhe obligim të ofron mirëkuptimin e tij dhe tolerancën e tij dhe të ofron ndaj islamit si bot kuptim me cilën është i bindur ai se është shpëtimtare dhe jep lumturi dhe harmoni në këtë botë, normalisht jep lumturi të përhershme në jetën e pasdjekës, por edhe domosdoshmë e ka respektuar jetën dhe e ka shoqëruar tan. Kështu ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me të gjithë njerëzit. Andaj kur erdhi në Medinë dhe kishte hebrejin në Medinë, kishte u dha mundësi që ata të jetojnë sipas rregullave dhe normave të tyre. Dhe pastaj e dha një rregull, të cilin rregull në atë kohë se ka pas askush përveç Islamit. Madje edhe sot është diskutabile në shumë vende ku për shembull edhe pse flasin në emër të demokracisë edhe lirisë së barazisë, në Perëndim për shembull në Evropë në shumicën e xhamive i kanë në zonat industriale, i kanë në përpodrume dhe vendet dhe më dhonë që nuk janë shumë përshtashe me qenë gjamjet. Si të qoftë, atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, men katele dhimnijen, kush e vret një jo musliman që jeton brenda muslimanve, len njeri hrajet e gjenë, a i s'ka për të nuat aromën e gjenetit. Shko të thotë, muslimani kur bën padrejtësi dhe vret një jo musliman që jeton në mesin e muslimanve, i cili jeton nën garancën dhe sigurit e muslimanve, ai nuk ka për të nuat aromën e gjenetit, kuptimin që ka bën një gabim shumë të madh, sepse e ka thy amanetin që Islami ja ka dhënë atij jo musliman që ka qenë në mesin e muslimanëve. Dhe në këtë formë Islami vazhdon të ofron ofertën e tij edhe për të pasur botë kuptim të shëndosh mbi Zotin, mbi jetën e kësaj bote dhe jetën pas botës, edhe për të manifestuar tolerancën ndaj të tjerëve, kuptimin e komunikimit, e bashkëpunimit edhe bashkëveprimit në ekonomi, në ushqim e kështu me radhë. Andaj Allahu i madhërisëm ushqimin e heri kitabit i tharëve të librit krishter dhe hebrej e bëri Allahu për besimtarët që mos pengohet jeta me syre, po të ketë zhvillohet edhe të tjetë për para. Kështu që kemi të vëmendshëm se si sillemi me tjertë, të studiojmë Islamin dhe argumentit e Islamit dhe të ofrojmë Islamin si alternativë dhe si zgjidhje dhe të ofrojmë vazhdimisht tolerancën tonë e cila e ka veçuar Islamin që në zanafilën e vet e gjerë më sot dhe kështu ka me qenë deri në kiametin. Zoti shpëlbof, Zoti ju bekoft, selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.